Ramas fiton hapur ambasadoren e SBA-s, Partia Demokratike nxjerr fotot e takimit të sotëm. Dy ditë më parë, ambasadorja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës lëshoi një thirrje të fortë për krerët e partive politike, ku u shpreh se duhet të mbajnë përgjegjësi të plotë për kandidatët e përzgjedhur që të jenë figura të pastra. Partia Demokratike thotë se kryeministri Edi Rama po sfidon ambasadoren e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Yuri Kim. Në një postim në Facebook, sekretari për çështjet ligjore në Partinë Demokratike Çlirim Gjata ka publikuar disa foto, ku në takimin e sotëm të Ramës në Vlorë ishte dhe ish deputeti Shkëlqim Selami, i prekur nga ligji i dekriminalizimit. Sipas Gjatës, Rama e ka të pamundur të ndahet nga bashkëpunimi me njerëzit e inkriminuar, pavarësisht presionit ndërkombëtar për t'u ndarë prej tyre.